Kënaqen së bashku duke udhetuar dhe duke bërë video live në Instagram, Luiz Ejlli dhe Kiara Tito. Do të tjerë ata zbulojnë shumë gjëra të vërteta dhe të pathëna për njëri tjetrin, por edhe shumë projekte dhe shumë gjëra që i presin në ditët në vazhdim. Ndjekim disa detaje dhe fragmente nga live-i i Instagramit të tyre. Se kisha hapur në njërë live-i, në shëra parë që i inauguroj, dhe sigurisht ideja ishte i qetur, i kuruar. Si natën e mirë boshi, shumë faleminderit, sika. Dhe do më hëngër i ka shohat bukë, jam të sharru për bukë. Ku do ham bukë? Da, ta nuk, ku do ham? Ku do ham bukë? Ja, shojt kush ka gatu, ta gatu normal dhe.